Përshëndetje Shqipe dhe birë zejë. Përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhët. Sot Shqipe nuk ka gaming, se që të ma ka pro gamingi. E ki këto ndëgjuse. Që të gamingi. Mirë se erdhët Shqipe, se të kena me bo një. Vive la pizzeria. La pizzeria la abazaj. Kena me bo Shqipe një pizza atë shtëpiz. Po ma shini edhe këtë këtë cilën. Ta më njëm bo si kur si kuzhinjer. Po, kështu që Shqipe ta ulon të sët kom e shku në kuzhin. Edhe kom e bo Shqipe një pizza për një person. Nekse, kom e pos edhe që ato që kanë me jetë për qasoj, që kom i bo mami për vetë ose në kushtjetër i familjes. Mirë, po une për duvesh për vetë, ja kom bo, dhe me thonë një porcion, ja kom do për vetë, kështu që kine me po tash, ku kom e gatu Shqipe pizza shtëpije, jo pizza të pizzeris në për vendet që i hani ju, ose mi bon që shqipen ata, apo dhëmë, une së në mui mushtu me ta, une nuk di shqipe me gatu, a mo qëtë video, jam të këshyrë me bon i varë gatinja, apo kuptane. E akum vesh edhe qëtë këtë cilën, shqipe shpeshine, ma dha mami, ta veshë ma mirë atin, ta më në tukur, si italianë, në kërka të kena me bon i pizza matë, nisë me pizza shqipe, që ku i kena, që tu shqipen është djothi, e me thonë, i kumlo duhet, kështu që mos më nënë çelës, çe shqipon është djathtë, është bio në djathtë shumë i mirë. I kum çiçi të të dhe kena kët salsën e domates këtu, domethënë është bio, është shumë e mirë. Domethënë çështu çush po duhen me bon, çush u thash. Domethënë shqipe, çush e dini unë po duhem po vet për shefi, atë nuk jam. Unë nuk di shqipe kuzhinë shumë, po kam çaf çet video me bon normal në pizza kështu për shefi tam, çush di unë. Ta shqipe po shkojnë këtu, ky është brumi. Këto shqipe unë nuk e kum po unë. Këto e ka marru mami se unë nuk di me nëzonë se si jam femën. Ta është e kena këto në qëtë. Ta është do të ndukët me të hollu, apo me të qështë të gjë. Okej. Ta është e kapu, qështë të. Ohoho, qa koka, qa po hej kanë femën. Aha, qështu, ha? O mirë, ta një me kështë. Qështu gota. Okej. E pëse nuk po të hollu o kjo mërë? A, që po e kanë femë në atëre. A, ja u lumë shara. Që shtu shqipe që, uap. Ta shala knina. Po i fort mërë koka kjo kështu. Pa isha zëtën s'koka. Edhe bash let me asi brumin. A mo që, ja ka njës masi mush edhe me dhurë mdo këtë to, ha? Apo, që shtu që. Që gujnë edhe pak shqipe kështu se mos ta prishi. Nuk e di shqipe po e kun bon, dyqysh. Këta shqipe e pizza shtëpjake, dhe me thonë nuk janë kështu si kur që shqipajnë në për pizzeria, se unë s'jam aty s'pune, vetëm pizza shtëpjake, që shdi unë, që shqipe po mamin ose dikën tjetër. Këta shqipe kena me marrë edhe kena me qitë këtu, dhe me thonë të kjo. E shpaj, dhe me thonë kështu, ta qesë më njerë qëtu. Këta shqipe vetëm kena me qiu dhe të fumi këtu, kështu. Qeshtu? Qeshtu? Mami Shqipe që po më shek aja që nuk përbaj mirë po thëtë uff. Dëse Shqipe që më shmirë, shikane që që ndë e bon. Dhe me thonë vesh arroje thëtë përmenejt pak ma e qutë kështu për pjetë. Kështu që shesh Shqipe pizza. Dhe me thonë brumi. Ta është këtu vetëm kena mja qitë këta për zarzavot është që jenë. Salsin e domotës Shqipe që është bio dhe me thonë salsë domotës shumë i mirë. Edhe i qesmi dhe me thonë që tu një dro. Edhe pak qështu. Edhe pak, edhe janë nismi dhe me thonë me e shtrinjë qështu. Edhe qështu ja bojna. Une për vetë i shqipe këtë salsën i domotës e pëlqej. Amo këtë në pizza më do këtë zbëndë shumë e shumë me të pru. E mështë edhe pak përdo. Dhe me thonë qëtu. Si qështu dyqysh. Pala shqipe, ta është për di këta që bojnë pizza sa shtirë mojnë me pas. Qështu mësot njerë i shqipe. Pese që është mirë shqipe. Pizza shtëpijeve. Vetëm për një person, vetëm për vete e më të bon, Shqipe. Dhe bon vesh për vete. Ok, besa që është mirë. Ta Shqipe kena edhe mishin, që është mish bio. Dhe me thonë 100% i lupës, mish bio. Edhe e kum qitë pak mish sa për vete. Adhe nëse kum posë që vesh vetë me bu pizza. Edhe Shqipe marë mi mishin. Edhe i qesë me... Ka dalë ka pak. Pak a nej, pak nej. Dhe me thonë nune që si pizza zhdëherë Shqipe o. Adhe në... E kom po mamin që shi bojnke, edhe jem su tash edhe vetë. Gjon që kom e knosh grëm teme kur të mshaja që po bojnë që si. Dhe me thonë thjesht i qit një shqipe që është danja një knej ka pak, që shto. Dhe me thonë pak a nej, pak nej, edhe pak që tu që shpëshijet.
Super, dhe thëmë pese që është mirë. Shqipe e kena kry, qëtë që shë këmë ponë, ta shqipe e marë me këton kryesur. Mirë punë e shqipe gjithmonë, pare se mi që djallë gjithmonë ja bëjnë. Nuk e ti shqipe më fanë që po bëjnë qështu është, nërma nuk kom e onë, këtë nuk kom e onë, a mon shumë e kom marak që shtu djallë me qëtë. Dhe mami gjithë sarë bëjnë këtë vinë shqipe të shumë prita shqipe e kërkaj. Ta shqipe dhe me thonë i vjenë kryesur jam, po bëjnë e djallë, edhe qësë me qivë shqipe kapak kapak. Adhe njerë qësë mi rrethet, për me mush, pasaj këne kamisi, apet rrethet. Unë e shqipe djallë e përqaj shumë, kështu që besej që tonë kom e mush me djallë. Kumë blej plët kësi kese djallë që ose nuk mi afton një qësë për sëri. Dhe me thënë thjesht, kena me mush me djallë. Edhe pak që të në skej, që shtu, sepse ta ulon të përdan shqipe një pizë të mirë me bon. Edhe pak që nej, edhe pëse që është mirë. Ta shqipe do me thonë, i qesë mi edhe kësi oregano. Kështë pak, këta mdo këtë duhet që shtu kapa kapa, apo? Do me thonë, që shtu i qesë mi. Qështu, sa për me idhon pak njerë. Shilu! E ta shqipe pizza është gati, do me thonë këtë është perfekt, pizza jeme. Kështu që ta shvesh me ishtin furë. Edhe e fus me furë, do me thonë. Këtëm sa ka njës, do me thonë djallë dhe me u shkrenjë, shikane sa bukur për duket. Sa o shumë me nëzit fura, shikane shqipe, oh my god, me nëzit po pres me këshirë se që shko mu kona. 15 minutes later. Dhe me thonë shqipe, kam kalu diku 15 minuta me me thonë, unë shkova anë e kështu piti, shka një sëk edhe ta shpe këshirë me au pjek. Ta shumë, au pas ka pjek shqipe, a pasha nere, këshirëne, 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 këshirëne shqipe, këshirëne, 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 këshirëne far pizë, ma shpejt. Ok, ufa. Qërë në shqipe? Okej, qërë shqipe, e qitëm, prejna pak, më ka qëllu që i ke drosa vokër shqipe, se ta është vetëm e prejna, dhe me thonë e prejna drejt, qështu, qështu e këshirëm e dhe njerë, qërë qështu prej, ta është e këthejna dhe ka una tjetër, qështu, dhe me thonë nja bojna, qërë ku ka rrë djallëthe këtu, qërë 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 në shqipe, qërë ku ka rrë djallëthe, qërë. Kretë që këtë djallë. Edhe njerë që shto, edhe njerë që të shqipë edhe pëse që është gati, që. E këmë për kretë, jem djekë pak që tu, po, s'ka lija, që. Pizza është gati, shqipë e vesh me shtingu, i tash. Njëm, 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 njëm. Këshu në shqipë edhe njerë. Në kalëzën e shqipë që shpjo duke të komente, ju lutëm i shonë e s'ka në komente të thonë e kjeqe. Kush, kujt jo pëlqen shqipë e mujmi ju bon që si. Ta është ta provej shqipë une, këmë që tu në Coca-Cola dhe kësi olive, me ongër. Ok, ta shqipë të më dhëni na ujtë për me ongër. Ok, ta shqipe e na ullë, të shqipe tash në Coca-Cola, se shkën me kësi me e kënyrën pak djathet. Mami shqipe të në kryshtë të në kontë më kështë. Po që në olive shqipe, oj, në falem. E do të bismillah, me bo, bismillah. Gjithë mërë. Ta top me shqipe, oho, këshërën e shqipe. Këshërën e këshërën. Këshërën. Këshërën e shqipe, shfar djathet. Ta lojna që të palomën që tu. Ta hop me i këthonë. Oh, sa forqë. Ta kapokat që na i kanë bon, që shtu që polilën shqipe, këshërën. Apo ko edhe në Kosovë Shqipëri që po lidhen këta kapokët, kështu, së në pejke është menje, nuk e di këtu po. Atër Shqipës po upëm ko edhe të këshirë me pizën e ta ullonë të që shumë, hajde në të mirë. Pasha zotë në Shqipëri që është pizza jeme. Shumë e mirë, pasha allojnë. Arsyja pëse Shqipët po, e këmë po qështu, po më bëllqenë është se mami i bënë qështu, unë e to e po që shpi bënë. A dhe thjesht që, pa shta zote nukon që e këmë bëmune shumë e mi, pa më knallë që i krej. E dy shqipe sa është ma mirë apo ma bukur, ma gentleman s'ke me ongër me pirun edhe me thik, a dhe në mirë po pizza shqipe e ka ato të vetën që e ka për si të rakanq. A në që është, a i muj me prej me thik po, na i në mësu që shto a dhe me ongër. Këna. Pasha zotën jom knoqë të hongër shqipe. Valla pizza matë mirë një teme s'kom pos. E kom hongër shqipe krejt. Jom knoqë, jom shkrin krejt. Coca-Cola krejt e posh ma ka që pizza shumë e mirë. S'kom ujtë krejt me hongër, po thjesht kom hongër. Ma shumë se, sa me thonë, ma shumë se gjynës. Kështu që shqipe në qëse ju ka doke dhe ju e mirë. A muni krejt me më komentu në komente. Qysh pjo doke që aja pizza. Edhe dine shqipe se mami jam i bon pizzat matë mira. Mu i me thonë Kosovë, seriozisht. Ta është nuk është se çdo kush thot pizza e apo buka e nonës është më e mirë. E di. Amo, ej, me të vërtetë e bën shumë të mirë. Kështu që jepim kallëzoni komente çish ju ka dok, like, comment, subscribe, e mirë pafshim.